Pse Ariu Angela është bërë viral, Kina mohon se është njëri veshur me kostum. Njëri është bërë viral ditë të fundit në të gjitha rrjetet sociale, pasi pamja e tij ndryshon nga ajo që kemi në mendje kur dëgjojmë të flitet për një kafshë të tillë. Ky është njëri veçantë që ndodhet në një kopësh zoologjik në Kinë dhe emrin e ka Angela. Shumë thonë se duket si një qen i madh dhe të tjerë thonë se duket si një burr i veshur me një kostum Ariu. Pretendimi i fundit filloi pasi u publikua një video që tregonte Ariun duke përshëndetur shikuesit në një klip prej 15 sekondash nga kopshi zoologjik. Në Kinë, i postuar në 27 korik, Ariu mund të shihet duke qëndruar në këmbët e pasme, duke parë një turm të vogël, ndonjëherë duke ngritur putrat dhe sikur donte të përshëndeste vizitorët. A është kjo një praktikante verore? Ka shkruar dikush në komentet e videos. Një tjetër vuri në dukje lëkurën e varur prej ijeve të Ariut, e cila dukej si një kostum i punuar keq, dhe një tjetër tha se zëvendësuesi duhet të vuante brenda kostumit të rënd. Video pati më shumë se 30 milion shikime në pak ditë. Kopshti zoologjik në një deklaratë ka mohuar se është një njeri. Disa menduan se ai dukej si një burr kur ngrit, natyrisht ju nuk dini asgjë, shkroi kopshti zoologjik në llogarinë e tij në mediat sociale të dielën, duke e përdorur perspektivën në veten e parë të Ariut 4 vjeçar. Në postim thuaj gjithashtu se Angela po takon një arrush mashkull të quajtur Dalo, por do ta marr nga Dal.